hapet votimi... Me 140 vota pro, Kuvendi i Shqipërisë miratoi unanimisht reformën për drejtësi. Në momentin kur ora shënoi 46 minuta pas mesnatë, tabela elektronike e kuvendit tregoi këtë pamje e cila do të mbahet mend gjatë në kujtesën e të gjithë shqiptarëve. Ky rezultat unanim u shoqërua me buzëqeshje dhe duartrokitje nga ambasadori i SBA-s Donald Lu dhe kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian Romana Vllahutin, ndërsa Shqipëria nis një epokë të re me një sistem drejtësie të reformuar sipas standardeve europiane. Kryeministri Edi Rama përshëndeti votën e demokratëve, ndërsa tha se me miratimin e reformës në drejtësi do të dalë tymi zi nga pallati i padrejtësisë. Vota e sotme do të çelë si parin e një revolucioni të shumëpritur në drejtësi, dhe në rrugën e këtij revolucioni Shqipëria, njerëzit e zakonshëm këtij vendi apo ata që kanë hyrë në arenën e politikës për të shërbyer, jo për të rrëmbyer, do të jenë krah për krah me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian. Tmerrësisht e vështirë e për shumë kënd aq e pamundur të nxjerrë nga ky parlament tymin e bardh për një reformë që do të nxjerrë tymin e zi nga pallati i padrejtësisë. Aleatët tanë strategjik do të jenë tani më me një rol kushtetues, pjesë aktive e procesit në çdo hap. Ndërsa kreu i opozitës Lulzim Basha e cilësoi konsensusin si augur të mirë për të ardhmen europiane të Shqipërisë. U detyrua prej presionit ndërkombëtar dhe presionit Partisë Demokratike të pranojë normat europiane, normat veneciane, normat amerikane, të cilat që këtë tutje janë një garanci më shumë për çdo qytetar shqiptar dhe një shqetësim më shumë për korrupsionin dhe kriminalitetin e kësaj qeverie. Sot opozita ka vënë një gur themeli për një alat fuqishëm në luftën kundër krimit dhe korrupsionit, drejtësinë e pavarur. Nesër, me fillimin e zbatimit kësaj reforme, betejë jonë kundër krimit dhe korrupsionit do të materializohet në çrrënjosjen e themeleve kësaj qeverie, të këtij pushteti korruptuar. 21 korriku ishte përcaktuar nga SBA dhe BE dhe majoranca si momenti vendimtar për miratimin e reformës në drejtësi. Mirë po, negociatat e gjata si rjedhoje klimës e mosbesimit me spalve dhe kërkesat e një pas njëshme të opozitës në përpjekje për të zvaritur reformën, bëjmë që kjo reformë të mbaj datën e miratimit 22 korrikun.